Me qëllim eliminimin e përmbytjeve në kohë reshjesh, në fshatin Plas ka nisur ndërtimi i dy pritave mbrojtëse. Këto prita kanë ekzistuar vite më parë, por janë dëmtuar dhe tashmë Bashkia e Maliqit vendosi që të rindërtohen në mënyrë që të kufizojnë rrjedhën e një përoji, i cili në disa raste përmbyt fshatin. Kryetari i fshatit Plas, Kudret Kyçiku, tregon se rrjedha e përojit jo vetëm që vërshon në fshat, por sjell me vete edhe gurë zhavor, duke dëmtuar rrugët, ndërsa ujrat jo pak herë kanë hyrë në banesa duke përmbytur gjithçka kanë gjetur para. Me kërkesën e vazhdueshme të banorve, por edhe të kryetarit të fshatit, Bashkia e Maliqit mundsoi ndërtimin e këtyre pritave, puna për të cilat tashmë ka nisur. Kjo ndërhyrje është për të prerë ujrat e malit që vijnë dhe dëmtojnë fshatin. Është dëmtojnë fshatin. Po dëmtojnë me prurjet e mëdha që vijnë dhe gjithë gurët, zhavorrat atëra dhe hyn në mes të fshatit dhe dëmtojnë edhe rrugën kryesore që zbret poshtë në qendër të fshatit. Kjo ka vite. Ka pasur një devijim, diku aty më lart, dhe me prishjen e sistemit ato gurët u morë dhe tashi uji zbret në fshat. Me kërkesën e banorve dhe time si kryetar fshati, u bë mundur që kryetari i bashkisë na i dha këtë mundësi për të bërë këto dy pritat, që të devijë, të paktën të mbajë prurjet e mëdha. Dhe deri diku shpëton kjo pjesë e fshatit. Nga. Po fundojnë këto prita si më tuaj? Po, ata do të thënë se tash me kohën që është tash dhe shikoni vetë që ka dhe borë, po them se në 2-3 javësh mund të përfundojnë. Në bas të kohës, detyrimisht, po në ala koha. Ndërtimi pritave malore është mirëpritur edhe nga banorët, të cilët nëpërmjet tyre shpresojnë që të shpëtojnë nga përmbytjet.